Të shohësh fëmijë që luajnë mund të të duket një kujtim i së kaluarës. Gjunjët e gërvishtur, këpucët me balt, loja me peta apo litar, ja kanë lënë tashmë vendin lojrave virtuale në ekranin e celularit apo kompjuterit. Edhe pse ka përfunduar shkolla, teksa shëtit në lagjet e Tiranës, vështirë të gjesh fëmijë duke luajtur. Edhe ata që mundëm të gjejmë janë të pak në numër, e njësoj të kufizuara edhe lojrat e tyre. Këtu ndodhemi në zonën e Laprakës, në një nga hapësirat e rralla ku mund të gjesh një fushë sportive dhe fëmijë që luajnë. Kur s'ka çfarë të bëj, lëz në kompjuter. Prindrit më kanë vënë me orar. Mua m'pëlqejnë, po s'mlejnë prindrit 4 orë në ditë, një orë maksimumi. Sa kaq vetë prindrit shprehen të shqetësuar nga përdorimi i tepërt i pajisjeve teknologjike nga fëmijët dhe për pasojat që sjellin në shëndetin e tyre. Edhe mbesin që kam 2 vjeç edhe ajo e përdor. Kam marrë se dëmtojnë arsyet. Mundohemi si prind që t'ja shmangim telefonat, bëm një virus, si i thon, edhe ka ikur desenci i librit, i aktivitetit. I sportit nuk jemi sikur se çfarë shohin telefon. Varësinë e fëmijëve ndaj teknologjisë, na e vërtetojnë më së miri këta dy fëmijë që pavarësisht lojës që bëhet në fushën sportive, vëmendjen e tyre e ka rëmbyer krejtësisht loja virtuale në celular. A luan shumë me telefonin gjatë ditës? Po. Çfarë loje po luan? Slendrinën. Mund ta shpjegosh pak çfarë loje është? Është e frikshme sepse ka gjak edhe të han. Dhe pse luan këtë lojën e frikshme ti? Se më pëlqen. Po sa orë luan në ditë me telefonin? Një orë. Pse nuk i bashkohesh shokëve që po luajnë me topu, po ti rri luan me telefon? Po s'po mirë me telefon. Përbashkë moshatarët, që ja kushtojnë të gjithë ditën telefonit, besnikët e futbollit në fush kanë një mesazh.